Amnistia e përgjithshme do të jetë fiskale dhe penale. Dhe do të votohet këtu me 84 vota, që nuk do ketë shans që të vijë njëri dhe ta kthejë mbrapsh. Edi Rama dha para deputetëve detaje të reja për amnistinë, me cilën synon të formalizoj pasurinë e emigrantëve dhe bizneseve, vetëm një taksë, vlera e së cilës ende nuk është vendosur, dhe këto kategori mund të depozitojnë në bankat shqiptare parat pa dhënë shumë sqarime. Duke i përjashtuar nga çdo lloj kontrolli i çdo lloj natyre, duke i amnistuar natyrisht me një taksë e cila do të jetë shumë e favorshme. Për taksën, sipas ministres së financave, ka ende disa variante. Është një tarife ulët e cila do të mundsonte që për atë kohë që do të jetë pjesë e amnistisë të realizonte deklarimin. Kryeministri sqaroi se pasuritë e zhvendit do të jenë lehtësisht të identifikueshme, ndaj lëshon dhe këtë paralajmërim. Gjithë ata që janë biznesmen me të ardhura të konsiderueshme që kanë aset e jashtë vendit që ti deklarojnë duke përfituar nga amnistia dhe të mos bëjnë shakara të cilat mund të kushtojnë shumë shtrenjtë pas përfundimit të amnistisë. Dhe shteti shqiptar do të ketë detyrimin, por edhe kapacitetin, falë koordinimit me tjerët, për të kontrolluar të ardhurat dhe asetet dhe shtetet atë vetë jashtë vendit. Amnistia nuk do të përfshi parat e politikanëve, gjyqtarëve dhe të gjithë atyre që janë subjekti OFL-s. Me këtë lëvizje, qeveria thotë se synon të formalizojë ekonominë.